Sa kisha pas qef me pas dorën dhe drejtore të rëbëkosit këtu, e me pa, sa i ftoft është kjo radiatore. Gjasat janë të vogla që ti realizohet dëshira këti banorit të Kodrës së Diellit në Prishtinë. Njazita filajt, as nuk do t'i vjen drejtori termokosit e as nuk do t'i ngrohet banesa e tij në njërin nga 8 bloqet e ndërtesave në këtë lagje të kryeqytetit. Ai po pretendon se e din arsyen pse nuk po ka ngrohje të mjaftueshme. Arsyeja pse e kanë bërë ashtu është edalësia bitetare ne me termokosit me mendim të emin është 150-200 metra. Me gjithatë, ta filaj që banon në katin e parë, mund të mburët se ka më të ngrotë se fëqinjët e ti në katet e sipërme. Jemi në katin e tretë, por ngroje, si mesatarisht, dikun 40%. Ata janë të detyruar të përdorin alternativat të tjera për të rritur temperaturat në banesat e tyre. Tash duhet me andim mua me diçka se nuk ka nxemit mjaftueshme, nuk ka. Këta banorë pranojnë që për shkak të shërbimit jo cilësor që marrin, paguajnë më pak termokosin. Një gjë të tillë ka pohuar edhe zëdhënësja e kësaj kompanie Afërdita Uka, që përmes postës elektronike ka thënë se ata fatorohen në bazë të ngrohjes që u ofrohet. Uka ka shtuar se anëse janë kryer intervenime në sistemin e ngrohjes. Tek këto ndërtesa, për shkak të rrjetit të stërvjetruar, prap nuk është arritur të përmirësohet gjendja. Ajo ka shtuar se gjatë këtij viti nuk janë miratuar fondet e IPAS, anëse me këto fonde pritet që vitin e ardhshëm të intervenohet dhe të arrihet kualiteti mirë i ngrohjes.